Tash dalim në Fushë Kosovë. Kolonë e madhe, kish pas aksident. Dhe ju ka parë dhe madh diku. Dhe shartë cufa, Po, po, të na pritesh. S'pas ka stabela ku jemi me ditë. Që policia kanë marrë vesh edhe këta që ka kolon, kanë gjetë rrugë alternative. Për me dalë me ik me dalë Fushë Kosovë, te stacioni i policisë. Tash me jemi në Fushë Kosovë. A sot ka pas shi në disa vende, veç shikoni mbetorinat të merr që i kanë lënë skaj rrugës. Këtu jem diku afër Fushë Kosovës, Bardhin e Madh, vogël e kalum. Pat aksidenta diçka na qiti kolon, i pa policinë që pja majnë ka kjo rrugë alternative pas tyre. Ja, ku po janë policia përpara. Për mi ik kolonës pasi bllokohem aty 2-3 orë. Tash mrrinëm diku te lagja Ashkalive në Fushë Kosovë. E ka një konë të mirë këta. Jemi Ashkalije, jemi zotnije. Që gjë, kejtë në vazhdo. Ah, Për muzikë mi e dhënë dorën. Jetën me sevda e qojnë. A i ke boj pari stup të gjella e dajve tate. Te me violin së mbasani. Sa beterina. Shumë beterina. A ja, me ja boj. O, ku po shkon më i rruqja lolës me dini të më. Ta marrë mendja jenë në pola, në në logje. Pash për me që e dhoti. Po, po, Me e në pala kua. Ata që shizën në orë zë ulë. Qetë. Ah, Dulëm te, te shinët, te treni. Erdhëm, erdhëm, ma kështu se sa të stacioni bizis. Dy orë dhe orë nga alumini, që rëgë, scusa. Giampella me draki. Giancarlo Prima. Së mund të kërejnë. Va, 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 va. Te stacioni fiks i trenit. Te stacioni i trenit, ti kur ma dhe besën. Na, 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 na. A marrë ma këtë kontin, 2001 le, kjo para luftës është. Atë ma shtrun me fjallë, atë vetë më harrove. Kjo dhe E, pas kjo kjo- ujtë dhe O, kjo kongo kon hit. Hit, hit, ka qenë vitet 90-ta. Kjo drejtë pas ka. Mara fluturuan që ta përpara policia. Kush? Pushteti është edhe. Qysh mora shteti me vozit ka shpejt. Tani e vëllone. Ja Ku s'ka ti. ku është dukur mëre? Qyt aty. Këtu është organizata veteranëve Dega Fushë Kosovë. Që dhe që i që ne përshëndesim. Po vëllë që O, vëlloja, që aty e ka majt Miloshi fjalimin më farë. Miloshi. Po, që aty që? Ta, atë nomën ka pas shqiptar këtu plot që kanë marrë pjesë miting. Sa vëlla Milosheviç. O, valla, ka shqiptar, shpijuna, edhe sot pizojnë shpijunët. Ah, në në një. E, sa ka pas, sa ka pas. E, këtu e kanë bërë një shtatore të bukur të Adem Jasharit. Por Adem Jasharit një nga punimet më të mira të Agon Qosës. Këtu ka kontribut Sejfedini Stoku e Xhevdet Qeriqi, kryetari ish, kryetari Berisha. Drini Moler 049 887 751 Ah, ja mora numrin 046 jo 048 621 848 di numra i paska Tash e arritëm të Numri dytë është një, rrethi 049 Po Aha 049 887 51. Tash arritëm te Te rrethi. rrethi Fushë Kosovës. Kolona aloha, ina. Tash kujdes se.